Buçi më bu C H C H I Bu C H I Ne po, po. Kam punuar në Gjermani unë disa kohë, mm -hmm. pra për një kompani kontraktore e Deutsche Telekomit. Po. Pra bëja projektin elektrik e kam bërë komplet godinës Telekomit Hanover, Magdeburg dhe Trier. Trier është një qytet në kufi me Luksemburgun. Nga 2000, në 2019 deri në 2000 para se të binte kjo pastaj. Po, Covidi. Po edhe si si t'u duk si kështu? Ishte e komplikuar, ishte. Jo, ishte shumë mirë në fakt. Madje edhe në planet e mia në të ardhmen përsëri e kam se bëra konvertimin e diplomave. Po. Gjermani se m'i kërkuan aty dhe jam duke menduar në fakt përsëri me thënë të drejtën për për t'u kthyer në një të ardhme. Përsëri e, domethënë nuk je nuk je aty ku duhet atje, nuk nuk je. Ku është ku ku është ideja se unë kam ardhur në Shqipëri, kam investuar, kam biznese, por më mungon ajo qetësia Blon. Pra nuk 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 e gjen këtu në Shqipëri, se këtu janë mësuar uh, nuk e di, është komplet kultura e punës është sprapthi e burrë. Këtu nuk funksionon asgjë sipas rregullës, asnjeri nuk bën atë që duhet të bëjë, e kupton? Për atë kjo është pika ajo gjë që doja të debatoja, të debatoja, të diskutoja edhe edhe dhe mbase të dëgjojmë të ngremi çik zërin bashkë për ide se është një turp i madh që na rrethon për sa i përket le të themi gjitha degëve teknike. Po si fillim, si fillim fare, Zmer, faleminderit që e pranove ftesën dhe mirë se erdhe në Buçi Podcast. Falenderoj ftesën është kënaqësi. Mirë, përveç një pjesë e madhe tash domethënë të njohim, që mos ta bëjmë kështu si emisionet e mbasditeve, po që materiali që ke vënë nëpër social media për shembull në TikTok është vërtet shumë i mirë. Edhe për ne, unë po vërtet jam inxhinier ndërtimi, nuk është se ja kam idenë shumë se si lidhen fishat apo se çfarë gjëra ka dhe kur i dëgjoj disa gjëra specifike, domethënë Është ajo ngrohtësia që nxjerr nxjerr robi kështu në bark që u shikon paska paska edhe në shqip diçka të tillë. Ë uh, qenka edhe njëri që e marrka kohën nga jeta e tij e përditshme, domethënë për të dhënë një informacion, për të bërë një korrigjim, për të bërë një kritikë, për të thënë ku çalon etj etj. Përveç kësaj që do do i futemi më në, në thellësi, kush është Azmiri? Ça ça bën domethënë? Nga erdhe? Pse ti? Pse je pikërisht ti që i jep këto, domethënë, ta marrim çik nga i brutaliteti shqiptar për ja doli ky u bë është është shumë shumë e drejtë në fakt. Ë uh, pikë së pari jam inxhinier elektrik, kam mbaruar inxhinierinë elektrike në Shqipëri, në Universitetin Politeknik, bachelorin dhe masterin dhe jam profilizuar në automatizim, pra në pjesën e automatizimit. Uh, disa kohë, disa vite le të themi kam qenë emigrant në disa vende të ndryshme. Qysh nga lindja e mesme, kam punuar në Kuwait në një universitet amerikan, kam dhënë mësim për disa kohë atje. Më pas kam pasur edhe eksperiencë edhe unë si një pjesë e mirë e emigrantëve në Europë, madje edhe në Gjermani, pra ku jeni ju aktualisht. Dhe më pas jam kthyer në Shqipëri për arsye familjare për së vërtetës dhe me atë idenë për të ardhur për të bërë diçka ndryshe. Pra, dhe normalisht kam edhe disa biznese të mia dhe aktivitetet e mia në Shqipëri, kam punuar edhe në Shqipëri si pedagog për dy vite, Dhe së fundmi po. kam qendrën time të uh, trajnimeve. Ah, pas kemi shkëputje të vogël. Inxhinierike pra, të një niveli të avancuar. Dhe pse pikërisht unë tani kam zgjedhur që të dal në rrjetet sociale. Për hir të vërtetës, unë nuk është se uh, nuk njihem në Shqipëri, por njihem nga pjesa e mediave. Pra kam pasur dalje televizive për problematikat që kanë të bëjnë me sistemin elektroenergjetik në vendin tonë. Dhe uh, për hir të vërtetës, vendimin e kam marrë tani uh, afër uh, dhe ai që ka ndikuar patjetër ka qenë vëllai im, pra një pjesë e njeh uh, Saidin, pra në rrjetet sociale, pasi uh, më tha uh, për disa gjëra, diskutime, pra midis dy vëllezërve, më tha këto që thua ti, pra që flisja për pjesën e vjedhjeve, abuzimeve që qëndrojnë patjetër në sektorin elektroenergjetik, por uh, nuk shkojnë tek njerëzit. Pra, sepse të flasim të vërtetën, uh, televizioni e ka humbur atë shkëlqimin e tij. Pra njerëzit nuk rrinë televizor dhe kur del e merr atë telekomandën dhe e ndërron, se thotë prapë ky të njëjtat të njëjtat gjëra po thotë. Dhe um, më tha një gjë Saidi më tha duhet të shkosh te njerëzit, ku janë njerëzit? Pra jo njerëzit vijnë tek ty. Dhe patjetër janë rrjetet sociale, duam apo nuk duam. I ke në TikTok, i ke në Instagram, i ke në Facebook, një moshë pak më e madhe dhe duhet të vesh në mënyrën më të thjeshtë të mundshme. Pra të vesh, jo të flasim, pra unë videot e mia nuk bëj shpjegim teorik, teknik, inxhinierik, por mundohem të shpjegoj sa më thjesht edhe për një qytetar që mund të jetë nga çdo cep i, i botës ose uh, i Shqipërisë, të kuptojë dy gjëra, në mënyrë që nesër mos t'ia hedhë ai shitësi kur blen produkte elektrike, mos t'ia hedhë ai elektricisti që nuk është as fare elektricist dhe të di dy gjëra për veten e vet. Pra, jam munduar dhe mundohem të sjell dhe të vete te qytetarët në formën më të mirë dhe më të thjeshtë të mundshme. E di që shumë njerëzve nuk i pëlqen kjo. Kolegëve, atyre që nuk zbatojnë asnjë rregull ose më saktë, nuk njohin asnjë rregull të sigurimit teknik, sepse në çdo punë ka ca rregulla. Nuk është që ti mund ta bësh si dush ti. Pra, më fal, po ka disa standarde, ka disa rregulla. Dhe patjetër ata që abuzojnë nuk i pëlqen kjo gjë. Dhe unë jam munduar që të paktën të sensibilizoj një pjesë të atyre që duan. Pra se ne nuk nuk mund të ndryshojmë atë që nuk do, ai që nuk do do vazhdojë le të themi siç ka vazhduar gjithë këto vite. Miq të dashur, fatkeqësisht gjatë procesimit kemi pasur një problem të vogël edhe kemi humbur këtë pjesën, por këtu mungon vetëm pyetja që unë i bëj inxhinier Azmerit ku i them si ka mundësi që në Shqipëri ndodhin kaq shumë skandale, si ka shumë le të themi gabime në ndërtim, si mund të digjet një fasadë, si mund të bëhen këto lidhje idiote elektrike, bazohem tek denoncimet edhe ose kauzat që Azmiri ndjek vetë që juve i keni në TikTok edhe në Instagram ku ai shpesh herë domethënë merr pamje nga jeta reale, nga kabina të hapura etj etj, çdo lloj problematike dhe i denoncon ato në mënyrë që ne të përparojmë. Në bazë të kësaj pyetja vijon që si ka mundësi pse ndodhin këto gjëra, kush i kontrollon, kush i licenson këta elektricistë, domethënë kush ja jep të drejtën edhe lirinë që të ushtrojnë një profesion dhe të vënë në rrezik njerëzit e tjerë. Edhe tani vazhdimi i bisedës dhe përgjigjja e inxhinierit. Dëgjoni. Okej. Okay. Pra, për sa i përket pjesës së uh, cilësisë së punimeve në vendin tonë, këtu është pak ndryshe. Pra, normalisht në shpesh herë në dokumenta, në projekte, janë të detajuara, janë specifikuara e gjitha me radhë. Por kur vjen puna në zbatim, ndryshon shumë realiteti siç janë bërë praktikisht dhe me ato që janë projekt. Dhe në fund fare, kur vjen kompania që bën supervizimin dhe kualidimin më saktë, thjesht e kalon, check, Pse? Sepse këtu ka një monopol të këtyre punimeve. T'i pëlqejë kujt dojë, mos t'i pëlqejë kujt dojë. Realiteti është realitet. N'dash t'i vijë mirë, n'dash mos t'i vijë mirë. Këtu bëhet në këtë lloj forme. Këtu ne kemi, për shembull unë kam kompaninë time, ti ke kompaninë tënde. Tek puna që bëj unë vjen ti e merr në kualidim. Sot, nesër te pallati ku je ti që është e kundërta, se këtu ka rotacion, ti mendon se unë do vij tek puna jote kur ti ma ke kualiduar mua punën, ma ke marrë në dorëzim, unë ty e mos ta marr? Pra këtu është monopoli. Këtu është qesharaki. Ua. Këtu funksionohet këtu tani. Kështu bëhet në Shqipëri. Pra ky është realiteti. Dhe të gjithë e dinë, edhe kolegët tanë e dinë, po nuk flasin. Se thonë madje mua shpesh herë më thonë, "Ore ç'ke që flet burrë se po punon." Ç'të duhet o burrë, po na prish punë. Po çfarë pune mo burrë? Se nesër do blej unë, do blej i afërmi im, do blej vëllai im, do blej një një i njohuri im apartament. Po ne kemi apartamenta janë kollonat mes mes dhomës o burrë. Është turp, është skandaloze. Kollona në mes të dhomës, ose kollonat nëpër muret ndarëse që ndahesh me komshiun. Pra ngel një distancë 20 centimetër. Pse? Sepse i kanë vënë tullë teke, kursejnë tullën. Dhe çfarë bën komshiu në në dhomën matanë e dëgjon ti në në Po, banesën po, po, bën bisedon, një ping pong e gjithë kohës. Akustika të le për dëshiruar. Kemi pastaj pjesën, se s'duhet të flas vetëm për elektrike, ke pjesën e aspirimit. Unë e kam ngritur si shqetësim. Aspirimi ti je në kat 7, kat 8, skuq vezë kom, komshiu poshtë, e dëgjon ti lart, e merr erën ti. Pra, bashkë me zhurmat edhe e të turbinës së aspiratorit. Pse? Sepse nuk i kanë bërë siç duhet. Pse? Sepse kursejnë material. Pra, unë e di sa vete kostoja për një instalim elektrik në një pallat, në një ndërtesë. Dhe me çmimet që punohet sot, paktën në Shqipëri, unë nuk e di si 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 dalin me fitim. Pra, se hyn në lojë dhe kleringu. Çfarë është kleringu? Pra një ndërtues ka një një sasi lekësh të limituar dhe jep me klering instalimet elektrike, hidraulike, ndërtimit, betonin, hekurin, pllakat. Dhe normalisht ai që e merr me klering do të fitojë sa më shumë, se ai s'po merr lek. Ai ka marrë një hyrje aty dhe kur ta shesi atë. Dhe normalisht do fusi produktet më të dobëta. Pra ne kemi përcjellësa që nuk nuk plotësojnë asnjë standard. Detyrohen qytetarët i bëjnë edhe një herë instalimet elektrike. Hidraulike. Po ke rastin e pllakave se ti edhe i fushës e kupton më mirë. Po. Po, po ti jesh po ti jesh zbathur, ti janë këto pllakat nuk janë vënë nivel të të thyen gishtat më po. Pra, e kupton ku ku është ku është cilësia? Dhe flasim pastaj ne për çmime 2000 euro metri katror, se këtu tregu është çmenduri mu. Më lirë ndonjëherë e gjen një banesë edhe edhe në Gjermani sesa në në, në Tiranë, në zonë. Është ndoshta një flluskë ajo domethënë që thjesht furnizohet më shumë nga leku i pistë se sa vërtet cilësia e janë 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 të gjitha së së bashku Bleon. Pra janë të gjitha këtu tek ne. Pra këtu është një keqorganizim i mirëorganizuar. Pra me bashkëpunim, ndërtuesi do të fitojë. Pra, patjetër kostot janë rritur, por uh, nuk e justifikojnë këto çmime. Po flasim, ore, di sa është rroga në Shqipëri apo jo? Pra një inxhinier maksimumi merr 700 euro, 800 euro, ja 1000 euro një mirë. Sa vite i duhen këtij për të blerë këtë banesë? Po do hajë ky, do jetojë, do pijë, do krijojë. Është e pamundur. Ne flasim tani se e ke parasysh këta agjentët e real estate-it. Janë shtuar shumë në Shqipëri, në në tre shqiptarë dy janë agjentë. Sekserat, siç kanë qenë dikur. Po flas, pra se fjala, po. Flasim realitetin. I vjen mirë s'i vjen mirë. Nuk e kam, ka shumë profesionistë shumë të mirë. Pra nuk e kam për profesionistët që e kanë profesion atë dhe e duan, kanë vite që e bëjnë. Sot, një pa punë, një student që mund të jetë ka mbaruar ekonomikun, ka mbaruar juridikun, ka mbaruar inxhinierinë, nuk gjen punë, thotë po bëj një trajnim dhe po bëhem agjent. Se njoh unë këtu e shes unë Dhe këta janë bërë gjithë bashkë, e di çfarë bëjnë këtu te ndërtimi apo jo? Se do të jap dhe diçka tjetër këtu që nuk flet kush. Sepse edhe këto studio televizive shpesh herë kur unë jam edhe në debate, nuk të lënë shumë hapësirë këtu. E kam vënë, e kam vënë që mundohen domethënë të të kanalizojnë atje ku duan ata. Ku ku duan ata sepse shpesh herë uh, i duan sponsor ose kanë interesa nga këta. Sepse është një monopol, këta janë bërë një industri shumë e fuqishme. Ti ke kompani se s'dua të përmend emra se s'kam punë as më intereson fare, por po them për fenomenin. Pra, ka 200 agjentë një kompani. Ti kupton se nuk e kontrollojnë këta tregun. Këta vendosin çmimet mo. Këta vjen te ndërtuesi i thotë sa hyrje ke 100 hyrje, do t'i shes unë 100 me këtë çmim. Pse? Sepse kanë pjesën e fitimit përqindjes tyre. Dhe dalin nëpër media thonë shikoj, i thonë qytetarëve, pra juve ju del më lirë ta blini një apartament nëpërmjet nesh sesa ta blini direkt tek ai që e shet. Po dale mos edhe një fëmijë nuk i ha këto. Po përqindjen që merr ky, po çmimi që rritet në mënyrë artificiale, sepse një agjent sa më shtrenjtë shitet më shumë fitim merr. Dhe kur them unë që duhet që agjenti të mbajë përgjegjësi dhe për instalimet elektrike, për punimet cilësore, se aty te reklamat e këto video 3D që bëjnë këta, që i bëjnë me, të kuruara, pra që vjen me taka dhe uh, me, me kostum në kantier dhe thon punime cilësore, më fal, bëhen me kabull petashuk, jashtë çdo cilësie. Tani kur fiton për një apartament që shet minimumi 5000 euro, 6000 euro, çfarë i kushton kësaj kompanie të agjencisë, nuk po them individit, të marrë një profesionist, një inxhinier ose një teknik, jo për mua se s'kam nevojë të punoj unë, po ka shumë të tjerë që mund ta bëjnë, që të bëjnë një inspektim? Jo thotë se unë jam vetëm ndërmjetës, i pëlqeu klientit dhe shihet, po dale mos se nuk po shet rroba ti i pëlqen apo jo, nuk je shitëse rrobash. Pra duhet të kesh edhe përgjegjësi ti. Pra nëse unë e blej apartamentin te këto agjencitë dhe nuk më punojnë nesër instalimet elektrike ose më bllokohet banjo, pra rrjeti hidraulik, kujt do i kërkoj përgjegjësi unë? Pronarit? Pronari thotë është ndërmjetës agjencia, ti do merre, do s'e merr. Pra, kur them është keqmenaxhim i organizuar, për këtë e kam fjalën. Dhe kush e pëson? E pësojmë ne, mo, e pësojnë qytetarët. Pra, e blen tjetri shtëpinë 130.000 euro dhe uh, ka probleme me rrjetin elektrik, ka probleme me aspirimin, ka probleme me muret i ke të shtremta. Ke pastaj dhe ambientet e po, nuk fillon kjo edhe pak nga vetja i dashur se po ta vësh re, ne kemi fatkeqësisht do do rikthehemi prapa aty se normalisht unë nuk dua të bëj tani atë që di më mirë ose që të heq vëmendjen nga atje ku duhet, po Jo, jo. Përveç se këtij lloj fenomeni që është për mendimin tim një kancer në, në industrinë e ndërtimit që po i shtrin tentakulat në në, në çdo lloj pjese të mundshme në Tiranë, po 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 ma mendoj se ka filluar dhe rëndshëm në qytetet e tjera. Por ma ha mendja që e kemi mbështetur dhe vetë ne këtë institucionalizimin e informalitetit edhe njeriu edhe një shtesë edhe të shtoj edhe një mur, të heq një mur, të hap një derë, të bëj vër një dritare, të ngrej një garazh, të hedhë një kat ato fitila që lihen që është ajo klasikja fare domethënë që mua më ka rënë fik kur kam kuptuar për herë të parë semestër të parë inxhinieri ndërtimi si lënë fitilat për të vazhduar kati tjetër mbas 5 vitesh, domethënë Ta kemi, aktiv. Ta kemi, ta kemi. Ta kemi si dihet, korrozion aktiv për 15 vite ajo dhe pastaj do të hedhësh katin tjetër sipër. Ëm a mos ndoshta është kjo pjesa që ne kështu i bëjmë, nuk kemi asnjë lloj standardi, nuk kemi asnjë lloj kërkese, nuk bëjmë asnjë lloj izolimi, fëmijët të sëmuren janë azmatikë që të vegjël, bërllin në dimër, plasin në verë se nuk ka asnjë lloj izolimi, ato dritaret janë ashtu siç janë. Problematika më e madhe pastaj mbetet në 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 fushën tënde që është instalimet elektrike janë, domethënë unë shikoj një pjesë të madhe edhe të lagjes kur vi nga unë vi nga Berati me origjinë edhe prindërit akoma atje e kanë shpinë edhe janë uh, patetike, lidhjet e pështylla, ato ato skribëllat e bukura, ato si tip kafaze pëllumbash që nuk një zot i lartë e di dhe zoti nuk e di mund të ketë hequr dorë nga nga zbërthimi i tyre. Edhe gjatë gjithë kohës o burri i dheut, nuk ka një, një me qytetar një, të jetë një i mat, komshiu, tjetri, filani, filani, të thojë që dale burri i dheut. Dale vlla një moment vlla se po paguajmë lekë me taksa të gjitha ça keni juve, nuk ja të paktën ata që i paguajnë. Nuk po themi ata që s'i paguajnë, ata okay, po i heqim. Po tani, si ka mundësi që një popullsi e tërë o burri i dheut, paguan për një lloj shërbimi, paguan për energji elektrike, jo që jo detyrimisht është e lirë, krahasimisht le të themi, nuk është se po po e marrin falas apo po e marrin xhaba. Edhe e ka një mungesë të theksuar t'i kërkojnë një llogari. Unë nuk po them të dalin të të bëjnë komente valla, të ikin te Facebooku i Ramës o na sill dritat. Se nuk kemi më, ne kemi përparuar, nuk nuk funksionon ashtu gjëra. Po tani një këshilltar i zonës që ka aty, një individ në bashki, një ankesë në OSSH si si quhen tani, se këto ndryshojnë edhe vit për vit tash s'i mbaj dot mend. Pse nuk funksionon kjo nga ana qytetare, domethënë është pjesa e mm. e paditurisë se si funksionon, është uh, miqësia apo ku qëndron? Ke ke prekur një çështje që unë shpesh herë e ngre në këto daljet e mia. Shumë njerëz Më shkruajnë mua për problematikat e tyre, më çojnë mua foto, problema në inbox, problemet që ata kanë në përditshmërinë e tyre. Dhe i them një pjese se dhe unë nuk kam kohë të merrem me gjithsecilin. Pra, kush kur kam kohën e lirë, kush qëllon i kthej përgjigje. Dhe i them, ore po drejtohu institucionit. Por këtu tek ne është ngulitur në mendjen e njerëzve frika ndaj pushtetit. Këtu më thonë mua shpesh herë edhe kolegë, kujdes, nga kush kujdes, se flas unë për problematika. Për çfarë do kem frikë unë për fjalën time? Sepse është ajo gabina elektrike siç e the ti me drejt atje, qoftë edhe në Berat, qoftë edhe në Tiranë, pa derë mo, pa derë, mund të hyjë një fëmijë atje, zë korrenti. Kemi pasur raste plot ne, kanë rënë në tension, kanë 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 pas kontakt me rrymën. Nuk flasin. Pra, linjat janë copë-copë, ngelin pa energji elektrike në shumë fshatra, se ne flasim për qytetet dhe harrojmë ndonjëherë, po ke zona që bie një shi rri me orë të tëra pa energji elektrike, rrugët me gropa. Këtu është vrarë, le të themi, reagimi qytetar. Edhe kur flet dikush, siç jemi ne duke bërë tani, Thonë, po, kush e di pse flet ky, e kupton? Kush e di ku e ka hallin? Kush e di çka ka, kush e di. Ndërkohë ne kemi të njëjtin problem. Nuk kam drita unë, nuk ke ti. I rrezikohet jeta fëmijës tënd dhe fëmijës tim. Pra, ne kemi për shembull në pallatet e reja që t'i kthehem përsëri çështjes. Kemi ambientet e përbashkëta, ne e dimë çfarë janë ambientet e përbashkëta. Po e dini që shpesh herë në këto sheshpushimet e pallateve, këto ambientet e përbashkëta zaptohen nga lokalet dhe fëmijët nuk kanë ku të luajnë? Pra kur blen një banesë 150.000 euro, 130.000 euro, ore nuk blien katër mure të. Dhe ti e the me të drejtë, mos vallë kemi ne qytetarët vend fajin në këtë rast, po mo po ne e kemi. Sepse ne themi thjesht o burra ta blejmë këtë banesë. O burra se i kam 5 lekë, se ka një fenomen këtu Bleon. Këtu nuk bëhet fjalë, le të themi për qytetarë që e kanë blerë në shumicën e rasteve me djersë, me mund, një jetë të tërë për të blerë një banesë. Ti ke sa zyrtarë sot, ke drejtorin më të lodhur në Shqipëri, në fshatin e fundit administro, administrator komune, që ka një banesë të dytë në Tiranë. Të tretë, ka një restorant, ka një lokal. Po i ka lekë korrupsioni atë. Tani mos bëjmë sikur nuk jemi, nuk i dimë këto gjëra tani. Tani në një fshat aty të, me, me, me 500, me 2000 banorë, edhe të kesh restorant në Tiranë sikur nuk shkon, sepse 700.000 lekë e ka e ka rrogën. Nuk vllai i dashur se edhe unë pa dashur të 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 bëhem ku di gjë tash kështu spiritual apo populist apo dreqi shejtani tash domethënë është një lloj mendësie që është futur që nëse Bleoni ka vjedhur, Azmiri thotë tema se për veten e tij. Budalla është ai, ja, ishte atje e, e zotëroi, e ke parasysh. Kjo është shumë e vërtetë, në fakt. Kjo fillon o burrë, e kupton se në qoftë se vetë atje punon edhe edhe do të vendosësh një lloj standardi, siç ere ti, o zotri, a e vajte ti dhe mësim diku, bëre dy projekte, se, të pëlqeu shumë se këto unë do mundohem që në në çfarë lloj mënyre sa më të vogël këtë standard ta vendosësh në Shqipëri. More një drejtori, u fute u bëre drejtor zëvendës drejtor. E provove, nuk e vendose dot. Çfarë do thonë njerëzit nga mbrapa, nuk do thoshin e, është sistemi i kalbur, do thoshin i shkreti, as për veten e tij nuk di. Bleon, para se të fillonim, ne patëm një bisedë të shkurtër bashkë. Po. Edhe të thashë që unë jam kthyer dy herë nga emigrimi në Shqipëri. Dhe po mundohem shumë që me sa mundem, qoftë mirë, qoftë keq, të kontribuoj sado pak. E di që jam në një moment, uh, le të themi që jam përsëri duke menduar uh, largimin nga Shqipëria. Realisht, kam biznesin tim. Pra nuk është problem ekonomik, fare. Pra nuk e kam problem ekonomik, por është problem i të mendësuarit njerëzve në këtë vend. Pra këtu edhe kur ti mundohesh të bësh diçka, është shumë e vështirë që të përthithet nga njerëzit. Pra, nuk po them unë, kur u bë para ca muajve një protestë për naftën, unë kam qenë në shesh. Në rrjetet e mia sociale më shkruanin të gjithë bravo, kur u rrit nafta, pa justifikim, pra doli nga hiçi që u ve, u vu një bord transparence. Pata bërë këto njoftimet e mia modest, e disa veta erdhën në shesh. Është turp ta thuash. E di se të kam të kam ndjekur gjatë gjithë kohës në ato periudha, domethënë edhe për e, gjithë energjinë në përgjithësi. E kupton, e kupton reagimin qytetar këtu apo jo? Dhe kur unë flas ndonjë gjë, hëm të kundërshtojnë ata që po i vjedhin politikanët, më vjen mua me komente. Pra, sikur jam unë ai që po ja prish rehatinë. E kupton ku jemi, po sa ka What the fuck is wrong with us? Më çfarë ku është problemi me ne, domethënë që në vend t'i biem atij që na shtyp kokën, i biem atij që mundohet ta ndihmojë. Këtë s'e kuptoj unë valla. Ku jemi gjene? Ore mos jemi budallenj valla. Po s'mund ta them budallenj, por po jemi, uh, le të themi, e di e di ku është ku e shikoj Bleon në një vend tjetër. E shikoj kryesisht te të rinjtë. Sot një i ri, në këndvështrimin tim, që e ka ëndërr, mo ëndërr, ke njerëz ti, që e kanë ëndërr të punojnë në administratë me 500.000 lekë rrogën. Po e me 500.000 lekë nuk mban dot veten o burrë, jo familjen. Ç'është kjo mendësi mo burrë? Po për çfarë e kanë ëndërr të hyjnë në administratë? Te hipoteka, te legalizime, te OSHEE-ja, te ujësjellësi, në bashki. Po e kanë vetëm për të vjedhur mor burrë. Sepse është ngulitur nga familja, se kanë parat e paraardhësin. Një drejtor i lodhur aty me me 1000 euro rrogë, me 700 euro rrogë, është bërë me hotel. Tani, prandaj ne kemi fajin o burrë. Sepse ai e shikon atë shembull suksesi dhe jo X-in, Y-in që mund ta ketë arritur me djersë. Shikon atë kriminelin që është marrë me prostitucion dhe me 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 lëndë narkotike dhe thotë ky është shembull suksesi. Dhe fëmijët i nxit që të ndjekin këtë si shembull suksesi. Nuk e nxit një që mund të jetë, le të themi, intelektual i vazhduar, i shkolluar, i i arrirë në në jetën e tij, por me me punë dhe me djersë. Dhe duke parë këto shembuj, normalisht ne do jemi përballë kësaj situate. Ne do jemi përballë këtij fakti. Do jemi përballë situatës ku ky që vjedh, që na vjedh ne, taksat e mia, taksat e tua, të prindërve tanë, dhe I i poshtëron nesër edhe shteti këta të moshuarit dhe ne. Unë nëse do punoj 40 vjet në Shqipëri, po do marr pension 200.000 lekë të vjetra mo burrë. Është turp ta thuash. Dhe nga ana tjetër shteti vetë rrit moshën e pensionit, se mbase nuk e ke dëgjuar këtë pjesë. Pra, për gratë po rritet, për burrat thonë ta çojnë 67, 70 vjeç. Imagjino një elektricist 70 vjeç të hipin majë të shtyllës. Po, të vdes më, ore të vdesin në shtyllë ore. E, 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 e kupton ça, e kupton ça bëhet apo jo? Dhe të rinj, më beso, të lutem, ta mbaroj pak këtë. Më beso që të rinj, le të themi, unë kam pasur atë idenë se jam vetë, le të themi, që jam kthyer në Shqipëri, me idenë që të rinj do bëjnë ndryshimin. Por më beso që është shumë e vështirë. Madje shumë herë është më e vështirë me të rinjt, me të rinjt sot që janë në Shqipëri, që janë militant partie. Ata e shikojnë pasaportën ose CV-ja e tyre është partia. Është e tmerrshme ta mendosh. Një 25 vjeçar, një 30 vjeçar e ka CV-n deputetin e zonës. Nuk di të bëjë një CV. Ka partinë. Qoftë ata që janë në pushtet, qoftë ata që duan të vijnë. Pra, militantizmi është le të themi një sëmundje e keqe për këtë vend. Dhe më beso që do jetë shumë e vështirë. Madje edhe kur merren nisma të reja, qoftë nga individë ose edhe lëvizje shoqërore, patjetër që kanë vështirësi sepse gjëja e parë që thotë secili ore do t'i bashkohem Bleonit nesër, është një intelektual. Thotë, po ça do më japi ky mua? Nuk e shikon fare në aspektin e vendit. Ore çfarë do bëj një gjë të mirë, një propozim. Pra ne sot, unë prandaj i ngre shpesh herë dhe në videot e mia. Ore një deputet është përfaqësues i popullit, përfaqëson një grup të caktuar shoqëror. Ore më thoni një inxhinier që ka folur për këto problematika në Kuvendin e Shqipërisë. Dhe jo vetëm të jetë komentator televiziv, por në Kuvendin e Shqipërisë me projektligj. Se nuk flit, nuk flet një deputet në studiot e mbrëmjes aty me që të bëjë populistin për të marrë vota. Se ashtu dimë të gjithë ne. Po në Kuvend, në Kuvend, të vejë me projektligj, që mos bëhen me instalime copë copë. Mos bëhen këto lejet e ndërtimit janë bërë si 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 fletëpalosje. Dhe patjetër nuk i intereson këtyre le të themi përfaqësuesve të partisë politike dhe këto që ne jemi duke thënë. Sepse i prishin interesa, se këta i kanë mo firmat, mo. Firmat e ndërtimit, këta po i bëjnë këto, s'po i bëj as unë as ti. Po shiko, uh, unë shiko në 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 pjesën afatgjate, i mbështes të gjitha ato që the ti, domethënë edhe unë të njëjtën kam identik të njëjtën mendim, domethënë normalisht ti e artikulon më qartë më qartë sepse je pjesë direkte, domethënë dhe je aktiv në atë gjë. Po në pamjen afatgjate unë unë e shikoj si një proces që nuk ka rrugëdalje. E ke parasysh, unë mendoj që duam s'duam, ne standardi do rritet. Domethënë, po ajo çfarë çfarë mendoj unë është që pse duhet të jetë kaq e lodhshme, pse duhet të hidhen kaq shumë lek, pse duhet të si ai skandali e që u dogj fasada, e kupton tani të ndërtosh të ndërtosh fasadë me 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 me, me izolim false, me polisterol që që merr flak, që merr flak, domethënë që është semestri semestri të dytë më duket e kam bërë unë, as semestri të parë nuk e mbaj mend. Është është unë nuk e di si e zë gjumi atë që ka hedhur firmën. Nuk e di ça sa e ça, a e kanë kërcënuar, a e kanë paguar, nuk e di kush jo, është, as nuk dua ta di, po ti normalisht duhet të ishte para uh, hekurave, para përgjegjësisë. Por në dijeninë time uh, nuk është dënuar askush për atë. As për atë, as për rastin në, në Lushnjë, që u dogj një qendër tregtare, që nuk funksionoi asnjë sistem alarmi. Kush i ka kualiduar këto sistemet e alarmit që duhen bërë paktën një herë 6 muaj ose minimumi një herë në vit? Kush e ka hedhur firmën aty? Pra, jo, unë inxhinier jam vetë, nuk kam qejf domethënë që ata kolegët e mi në industri të kenë problematika të tilla, po unë jam i bindur në të njëjtin mendim me ty, ma më ne që duhet vihen para përgjegjësisë. E ka bërë nga ai që ka qenë i kërcënuar apo është paguar, apo është rekrutuar, është gjë tjetër. Atë ta vendosi ligji, zoti ta vendosi kur të hetohen, çfarë është bërë, çfarë s'është bërë. Po duhet të mbajë përgjegjësi ai se merr njëri në qafë gjithë ato që që ranë në Durrës atëherë kolonat, vetë ti e heq kolonën mbajtëse të një godine prej disa katesh, e kupton. Këto janë absurdi gjëra domethënë që normalisht është turp. Varet nga nga çdo individ Blon. Po moralja këtu te ne ka vdekur me kohë. Meqenëse more rastin e Durrësit. Ne po të hyjmë në YouTube tani, çdo çdo kush që të hapi ato filmimet në rastin e tërmetit, pallati i shqyer, i dërrmuar nga ana e konstruktit. U suvatuan, madje në shumë raste janë mbushur edhe me shkum, janë bërë me fino dhe po shiten sot me 1500 1600 euro metri në Durrës. Vija e parë thotë me pamje nga deti. Këta që i shesin E dinë ç'po shesin? Po këta që i blejnë, mirë këta se, ai do t'ia hedhë si puna e atij që ka makinë të prishur. Ai e di çfarë problemi ka dhe e shet. Po ky që e blen nuk e kontrollon? Pra një, unë për shembull që punoj tërë jetën, ti që je tërë jetën që po punon dhe do blesh një banesë qoftë të parë, qoftë të dytë pushimi, por e ta kontrollosh. Pra ti po e blen 130.000 euro, do t'i bësh një kontroll. Por, e ble, vete e blen ai që është drejtor atje në komunë, atje në bashki, Thjesht t'i fusë ato lekët gjëkundi. Pra, prandaj jemi ne përballë kësaj kësaj situate, sepse askush nuk ka atë përgjegjësinë morale. Pra, shpirtërorja këtu te ne le për dëshiruar, por për mos ta bërë kaq shumë gri, më beso që ka dhe shumë të rinj që kanë këto mendime si ne. Duan të japin diçka për këtë vend. Dhe absurdja që mua më vjen jashtëzakonisht shumë keq, është që i kanë këto ide të mira për vendin, hasin në pengesë dhe zgjidhja e shkurtër, marrin valixhet dhe ikin në emigrim. Dhe duke qenë përballë kësaj situate, a, duket situata a, shumë e vështirë. Sepse duhet bërë një balancë. Ka nga ata që kthehen, ka dhe nga ata që ikin, por mua më rezulton që ata që ikin janë shumë më shumë se sa ata që kthehen. Pra, dhe duke qenë përballë kësaj situate, situata duket pak e vështirë. Një një kolegu im thotë një gjë, thotë me të qeshur, unë e përdor shpesh herë, por ka shumë të drejtë. E di çfarë thotë? Thotë ata që ishin të aftë dhe ishin shumë të mirë, ata ikën, i mori emigrimi. Këtu kanë ngelur, le të themi, militantët dhe ata që mund të kenë probleme ose arsye familjare dhe nuk dhe ata që nuk kanë gjetur një mundësi për të ikur në vendet jashtë vendit. Pra, dhe duke qenë përballë kësaj situate, le të themi, ë mos të presim ne ë një ndryshim brenda brenda natës, por duhet të ë parë, le të themi, edhe nga ana politike. Pra dhe nga ana politike, sepse shpesh herë ka dhe një gjë tjetër këtu. Edhe kur dikush tenton që të merret me politikë, ne po flasim. Po nëse nuk merresh me politikë, si do ta bësh ndryshimin ti dhe unë? Duke folur këtu në podcast, ne thjesht sensibilizojmë. Duhet të jesh pjesë e sistemit në mënyrë që ti të kesh të drejtë të bësh ndryshimin. Dhe kur një i ri tenton, mundohen t'i vënë 500 pengesa. Pse? Sepse ia prish atë rehatinë. Të kthehem tek fjala që thashë fillim, që më thonë, ore po ç'ke burrë që flet? Apo punon, po punon, po ç'ke mo burrë? Ti rregull je për vete. Pra, sepse njerëzit janë thjesht pragmatistë. Thjesht shikojnë edhe interesin vetjak. Jam mirë për momentin, po marr lekë dhe jam rregull. Për tjerë, bëj ça doj mo burrë. Po, është edhe pak kështu shi e rrushi rrushin e piqur se ma ha mendja përveç se janë pragmatist ka humbur dhe domethënë idealizmi njëherë fare është zeruar. Integriteti le të themi akademik ose në rastin tonë inxhinierik është gjithashtu zeruar, domethënë se kur ti e hedh një firmë edhe nuk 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 të bën përshtypje se çka ke bërë aty, për mendimin tim nuk ke integritet profesional për të vazhduar për të bërë punën edhe duhet të hiqet licenca. Edhe Në këtë lloj mënyre, domethënë në këtë lloj që a, të gjithë duan të marrin diçka, po asnjëri nuk do të ketë përgjegjësi për asnjë gjë. Është një krizë tejet e madhe për të për të zgjidhur problemin, por normalisht ligji i natyrës thotë që aty ku mungon marrja e përgjegjësisë ka dhe mundësi. Kështu që Patjetër. Në mënyrë indirekte ka dhe mundësi për brezat e rinj që thoshin dalin, ne këtu do e bëjmë këtë. Po duhet pak ai shpirti i sakrificës, duhet ai e, sakrificës që e, të thojë që ok, unë do e bëj si Azmeri, nuk do e bëj si filani. Nuk do, unë nuk do e kursej atë aparatin apo atë gjën që ishte një nivel më ulët, po do marr atë që është planifikuar zotëri. Të paktën se mund të jetë plani gabim, se ke sa inxhiniera, sa kështu arkitekta kam që bëjnë planet gabim, po të paktën ne kemi komunikimin. Patjetër. Edhe në qoftë se ai do të ndërtojë ato, unë i them mos ok, zoti, do ta ndërtosh, ndërtoje, më më shkruaj pak të letrën që unë nuk kam unë ta kam këshilluar dhe ti prapë do ta ndërtosh ashtu. Por nuk funksionon kjo gjë në Shqipëri se të heqin nga puna. Patjetër, patjetër. Edhe pikërisht. Këtë dua të mendoj që si mund të të gjejmë se këtë, këtë po mundohemi. E ke parasysh ne që që po bisedojmë së bashku tash qëllimi është që me mendimet tona, me aq sa dimë, me aq sa kemi në kokë, domethënë të mundohemi të artikulojmë artikulojmë në një lloj këshillimi ose në një lloj lloj rrugëzgjidhje, rrugëdalje, një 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 tjetër mënyrë domethënë për të për të bërë biznes ose për të punuar në këtë fushë jemi ne, se është shumë kryesore, se nuk po me gjithë respektin nuk nuk po shesim vezë, me gjithë respektin për shitësit e, e çdo lloj gjëje. Po ke jetë në dorë, siç u pa para 3-4 vitesh. Ke jetë në dorë. Në qoftë se mjeku t'i vete atje duhet ta shpëtoj, ti je përgjegjës mos vej fare atje. Shumë e saktë. Për sa i përket edhe pjesës së produkteve dhe cilësisë, pjesa e ndërtimit, muret një herë bëhen. Pllakat po një herë. Instalimet elektrike një herë, hidraulike një herë. Nuk është si punë e bojës, si punë e mobiljeve, që nuk të pëlqen i ndërron ngjyrën, i ndërron mobiljet. Dhe këtë duhet ta kenë parasysh qytetarët. Në momentin që pagon lekët duhet t'i kërkojnë dhe llogari atij që e ka bërë punën. Llogari mo, llogari, siç e ka gjithë bota. Nëse s'e ke bërë siç duhet, shkuli këto bëj edhe një herë nga fillimi. Pra bëj prapë nga fillimi. Për këtë je paguar. Ti je paguar për të bërë një punë që s'e ke bërë tamam. Në momentin që s'e ke bërë, përgjegjësia është mbi ty. Por, siç e the ti me të drejtë, shpesh herë kanë këtë mo burrë, kanë nuk e di, kanë frikë të kërkojnë të drejtat e tyre. Pra të kërkojnë të drejtat e tyre. Po ke qytetarë për një certifikatë i sorollasin nga nga 2-3 ditë burrë, për një dokument që i takon për ta marrë. Kur i jep atë 5000 lekëshin atij atij e merr atë certifikatë. Pra, e njëjta gjë ne dim, po Shqipëria është një një kantier i madh burrë. Ke apartamente shiten akoma pa hipotekë. Dhe pyetja që thonë këta sekserët që i shesin është me dokumenta thotë. Po pse mo do të diskutohet akoma ka një banesë që po blen një qytetar, është me dokumenta apo jo, është me hipotekë apo jo. Po kemi rastin abuziv që është skandale mo, është krim. Është krim ta ta mendosh, jo ta bësh, që një apartament ia kanë shitur 3-4 vetave. Pra, ka qenë tjetri emigrant, ka punuar tërë jetën dhe e ka blerë dhe kur ka vajtur e ka gjetë derën e mbyllur. Po kush do mbajë përgjegjësi këtu? Sepse ne kemi një gjë, burrë. Se të kthehem tek ajo që the pse nuk reagojnë. Po ne nuk reagojmë nëse nuk na ndodh neve ose te dikush që i afërm që ne e njohim në familjen tonë. Po ndodhi te dikush themi na vjen keq bëjmë ndonjë koment aty sa gjynah. Po kur vjen puna tek pjesa e reagimit, pra për për ta mbështetur, nuk e mbështet askush o burrë, thotë ç'më duhet mua burrë thotë, unë jam rregull vetë. Dhe normalisht sot ti thua ç'më duhet mua, po nesër kur të vjen radha ty ja, ja ti e çon kokrrën e lotit, por mos harro se kur s'e ke ndihmuar ti dikë tjetër nuk ndihmon kush. Dhe këtu duhet të jetë pjesa e sensibilizimit. Po ti ke rastin se meqenëse jemi edhe nga Berati, ti e di pjesën e fshatrave të Beratit, mbahen me bujqësi apo jo, me sera. Po. E di që po i hedhin kastravecat trangujt ata? Çfarë ndodhi në Paris? Çfarë ndodhi në Bruksel me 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 bujqit? Po këtu në të gjitha qytetet e kryeqytetit, Paris, Bruksel, Berlin, do dalin kudo po dalin. Në Gjermani me trena, çfarë ndodhi me trena në Gjermani? Jemi sot si po regjistrojmë, pavarësisht se ke dalë më vonë, sot si po regjistrojmë edhe nesër bashkë janë komplet, nuk punon asnjë gjë. Ekzakt. E po këtu këtu te ne po të bëhet kjo, unë e mbyll punën sot. E po ai kolegu vete e hap atje, thotë marr më shumë klient, ja marr dhe këtij. E kupton ku jemi ne tani? E kupton që ata bujqit nuk e bllokojnë prodhimin, thonë nuk do shitet me. Të gjithë bashkë. Pse? Që për të mirën e tyre. Por çfarë bën? Disa thotë shiko se unë po shes se i mbyllën këta, ta heq unë mallin tim. Po ne jemi popull përfitues mo burrë. Ne jemi popull servil, ne i servilosemi të fortit. Ne i servilosemi atij që ka para, që ka pushtet. Dhe i bjem të dobëtit. Pra ne jemi një popull ai që është më i dobët atij t'i bjem nëse i themi ky s'na bën gjë. Varja këtij mo. Kurse ky që është i fortë këtij ta mbaj mirë me këtë se nuk i dihet, me këtë politikanin, edhe e dim që na vjedh. Dhe e dim që na mashtron. Pra, e kupton dallimin tani të kulturës, e kupton tani pse intelektualët dhe shtresa e mesme do një orë më parë të ikin nga vendi? Sepse është për drejtat tona mo po. Pra, është për drejtat tona. Unë ta garantoj nesër nëse dalim për pjesën tonë teknike në Shqipëri, dal unë mo, del dikush, del X, Y, thotë hajde të bëjmë një sindikatë, bëjmë një grupim për të drejtat tona, se hiqen punëtorët si lecka hidhen rrugë. Se më tha dhe dikush në një studio televizive, më tha, po Gjermania ka taksa. Po mo po, ka taksa Gjermania dhe vend çdo vend europian. Po nëse dëmtohesh në punë, të, të jep asistencë, të jep dëmshpërblim si kompania e siguracionit dhe shteti. Po këtu në Shqipëri ti ti po u dëmtove ai nesër të heq nga puna pronari. Dhe thot vdis për bukë aty. Dhe merr 27000 lekë ose 27 euro asistencë. Po aty fillon dhe problematika e madhe, shiko. Para një një viti isha në Shqipëri për pushime. Kaloj diku në Divjak edhe në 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 edhe në Berat atje ku rikonstruktohej shkolla Vëllazër Karbunara. Edhe më bënë një gjë përshtypje, se ishin disa gjë, u mblodhën disa gjëra me të njëjtën kohë bashkë, domethënë u bën lëmsh edhe nuk po e mbaja dot më. Asnjë lloj sigurie në punë për të. Nuk ka, uh, domethënë ato ristela dërrasa, domethënë që vijnë që prej një lartësie, prej 2 metër e sipër ose për 3 metër, nuk e di se si me çfarë kodi ndërtimi punon në Shqipëri. A, a, a punëtor me tuta të shkurtra dhe me shapka? Me po, atlete? Po, Adidas? Po. Po. Edhe nuk edhe më vonë pastaj dy ditë mbasi pas ose po i vija re po me tim atë shiko babi thash shumë e rrezikshme kështu kështu e babi me të vetën se ai në atë kohë ndërtim ka punuar tha ne kemi punuar edhe më keq apo shyqyr tha tash të paktën kanë kështu nuk është të makinat kanë nga një nga këto gjërat kështu që ato, ato janë fiktive kot nuk është nuk është ajo rreziku më i madh se është një makina rreziku Rreziku më i madh është për atë. Në kantier mbajnë jelek dhe vetëm një kokore kur vjen ai njeri me kamerë aty që filmon. Këtë e di, po të kesh jelekun jeshil, thonë jemi ë konform rregullave. Edhe ajo që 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 ma mbushi kupën mua ishte të nderuarit apo të panderuarit tani se unë nuk e kam shumë qejf si si karakter, Erion Braçe kishte nxjerr një post në Instagram të një gjëje që bëhej në Divjak po. me një tra në mes, me një punëtor sipër trahut që i nuk ishte as skelë e ndërtuar, po ishte thjesht dy kambaleca me një dërras. dhe të vënë që ai po rrinte, pa asnjë lloj mjeti sigurie dhe ky lloj individi që bën edhe gjasme opozitarizmin brenda komunitetit të vet, domethënë që që opa të bëjmë këtë, të bëjmë atë, të bëjmë kështu, harron që është në pushtet edhe nuk e di po ku kë po kundërshton aty bën gam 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 si ato chihuahua kot është shumë i shpifur. Pa të paktën po paguani keni një skuadër që merret me to. Të paktën keni merrni një student të burrë nga ndërtimi që thotë që ore nuk e hedhim dot këtë se s'ka kjo ose thoj të vishi, aman thoj të vishi të paktën. Mirë që nuk po ja e, e, siguroni jetën, po mos e mos e bëni shembull i keq, mos i hidhni në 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 rrjetet sociale, domethënë që shikojnë tjerë që është okay. Sa shqiptarë do të bien nga skelat, e, si nëpër pallate, si në Kosovë, si në Shqipëri, si tjetri tjetri që të vënë mend e kokës edhe edhe të përdorin skelat e normuara siç e përdor gjithë bota. Sa sa njerëz duhet t'i zëri korrenti që të vihen barriera të përdoren mjetet e ndryshme. Domethënë unë nuk e kuptoj, domethënë a ekziston kush i kontrollon të për shembull në një kantier që mund të punohet. Ka një njeri që vetë që bën vetëm kontrollin e sigurisë. Me, me, me letra po. Unë prandaj e thash, me letra ne jemi në rregull. Me dokumentacion. Thjesht me formular koti. Pra por në praktik asgjë nuk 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 është reale, nuk qëndron. Pra, dhe unë e thash, nuk bëhet kontrolli siç bëhet këtu më po. Pra këtu i japin kontrollin njëri tjetrit. Pastaj ne jemi vend i vogël o burrë, njihen të gjithë. Edhe këtu ka një problem shumë të madh. Këtu nuk e ndajnë dot pjesën miqësore nga pjesa e punës. Pra nuk, e kanë shumë të vështirë. Ore këtu bëhen punët o burrë. Pra bëhen punët në kafe. Unë kam zyrën ku jam këtu, në rastin tim konkret. I them hajde të flasim, thotë po të pres te kafja poshtë. Se si i duket aty te kafja, a e kupton ti? Pra, nuk jemi mësuar ne me rregulla. Pra e kemi pak shumë të vështirë këtë pjesën e e, e adaptimit ne me me rregulla dhe prandaj jemi ku ku thërret qameti. Pra, ne flasim për pjesën, siç e the ti, dhe sa duhet zëri të bjen kontakt me rrymën elektrike që ndërrojnë jetë, që të reagojmë. Kam folur unë në çdo studio, në çdo televizion të mundshëm. Mendon se ka pyetur njeri është interesuar? Zero. As ja ndjen njeriu fare. Mjafton që t'japin ato tenderat, t'japin ato lejet, të marrin ato lekët e xhepi dhe se vdiq një, dy, tre apo dhjetë, as i kërcet njeriu fare. Flas nga ana e atyre që kanë gjë në dorë. Pra nuk po flas për njerëzit e shkretë që komentojnë në postimet e mu, e mia që thonë bravo të qoftë. Po. Kjo nuk ndryshon gjë ose edhe që më shajnë. Pra, kjo s'ka impakt, kjo është kot. Kjo është mbështetje morale për mua ose për Bleonin ose për tjetrin. Po flasim për reagim institucional. Reagimi zero. Pra nuk i kërcet njeriu fare. Pra unë jam ai që e kam thënë dhe e them. Duhet bërë kontroll paktën për instalimet elektrike, pjesën që mua më lidh me profesionin tim. Por nuk mundet të, të vazhdohet më në këtë lloj forme, po tu bëjnë në pjesën e, e instalimeve pllakaxhiu, Bën ai që bën suvatime, bën hidrauliku, bën çfarëdo lloj. Pra ai që rri te cepi te lokali i lagjes i vetëquajtur elektricist. Nuk ka kontroll, nuk ka testim, nuk bëhet testimi i panelit, i impiantit. Dhe du, kjo zgjidhet me ligj në fakt. Kjo nuk zgjidhet nga njerëzit. Kjo zgjidhet. Kush lejon këta të, të, të dalin në treg, domethënë? Si, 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 si dalin në treg, që të vijë unë domethënë të vete një njeriu nga mbrapa edhe bëhem elektricist. Ja mo ta them unë si del, ti s'ke nevojë fare. Ke mësuar dy gjëra ose pesë gjëra, blen një çantë me vegla, hap një Instagram aty dhe thua elektricist. Dhe ti vazhdon, a, punon. Keq, mirë, u ndez drita, njerëzit thotë e ndezi ky, më mori më lirë ky dhe hajde dil në derë. Kaq mo, kaq e thjeshtë është. Pse kujton se je je në Gjermani këtu? Që duhet të regjistrohesh, të mbash përgjegjësi se nuk të merr nesër ai klienti aty. Pra nuk të merr, po ti nuk je i certifikuar. Ore kush je vëlla? Ça di ti dhe çfarë punimesh ke? A e ke parasysh portofolin e punimeve? Ore ça eksperience ke mo burrë? Ça ke bërë, ça di të bësh? Këtu jo, këtu punon në telefon, shiko thotë ai. Merr telefon se njoh unë filanin, është i mirë, merre atë të bën ai punë. Dale vëlla, prite. Pra, e kupton ku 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 jemi ne apo jo? Dhe unë këtë kërkoj, këtë kam ngritur. Ore duhet të institucionalizohet kjo, pra të rregullohet kjo, bëhet institucion. Pra, jo çdo kush, a le të themi mund të bëj këto, por kam dhe një merak tjetër Blon. Sepse unë e di ku e kam merakun apo jo, dhe e mendoj edhe më të keqe. Kjo mund të bëhet, po kjo kthehet monopol, siç janë bërë pikat e karburantit në vend. Ja japin 2-3 njerëzve. Pra, qoftë edhe mua nesër, e? Pra, qoftë edhe mua. Se dhe unë po e mora, po them, gjithë kontrollin e gjithë vendit, Leon, është problem. Qoftë edhe unë nesër. Pra, duhet të uh, Jetë e lirë për për profesionistët dhe duhet të jetë shteti rregullatori që të më kontrollojë edhe mua nesër. Se kështu fillon pjesa e abuzimit. Dhe unë nuk e kuptoj. Pra, një pjesë e kolegëve nuk janë dakord me këtë që them unë. Pse? Nëse ti punon siç duhet, ku e ke problemin? Po ai ajo është kryefjala, se nuk punon siç duhet, pra, e ke parasysh sepse kjo është e gjitha mendoj që një profesion i tillë si këto mund mund të mund të hidhet në treg pa u certifikuar një, nëse nuk ka një instancë shtetërore që thotë po, unë tani do ta jap licencën dhe ti ke të drejtë të kapësh fije me dorë. E ke parasysh është është ku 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 okay, po se nuk po them po bën instalime abazhurës, nuk po nuk po nuk po po themi një çelës që shara, po themi për ata që bëjnë instalime, ata që kanë po themi për impiantin e komplet një pallati, të një parkimi, të një qendre tregtare, të një fabrike. Pikërisht. Pra, Pikërisht. Ne kemi raste, janë bërë fabrika në ditën e inaugurimit ka marrë flakë po. Ka marrë flakë në ditën e inaugurimit, po të kërkosh në Google, qytetarët e dinë se s'duhet përmend emra. Ditën e inaugurimit ka marrë flakë fabrika, 2 milion euro. E kupton ku jemi apo jo? Dhe këtu duhet të jetë, sepse është edhe një gjë tjetër, sepse ne vërtet ok themi problematika të gjitha pse nuk bëhen bashkë, po ne jemi i vetmi vend në botë besoj apo. Dhe në Afrikë ke sindikata, ke sindikatën e inxhinierëve, ke sindikatën e elektricistëve. Po e di ti që secili nga ne këtu në Shqipëri, kur pagojmë edhe siguracionet ose dhe, dhe punëtorët e shtetit, një pjesë nga paga e tyre shkon direkt në buxhetin e sindikatës? A e di këtë apo jo? Çfarë bën që i kishim ne? S'e dija që pas kemi sindikata. Po e çfarë bën sindikata? Asgjë s'bën sindikata. Nuk dihet kush është. Pra, kryetar sindikate njeri që ka 30 vjet, po dale më pse me trashëgimi e paska ky këtë, ndërsa të vdesit ja leri çunit, nipit, dhëndrit. Ë? Ça bëhet këtu? Sindikatat këtu janë palë me shtetin. Dhe nëse bëhet një lëvizje, ore të bëhen të gjithë bashkë, të gjithë elektricistët, të gjithë inxhinierët, të gjithë profesionistët, ore ta zgjedhin këta një që të, që ta përfaqësojë. Ta zgjedhin kë duan. Pra unë e them, unë nëse e marr si nisëm, unë nuk e dua si pozicion, fare, unë si si Azmer nuk e dua. Që mos mendojnë se ky po e bën për vete. Pra e them publikisht, e kam thënë dhe në televizor, ore s'e dua unë vëlla. Zgjidhni një nga vetja juaj mes jush. Pra, këtu duhet të ketë reagim. Pra duhet të funksionojnë sepse po të jetë sindikata, nuk e lë atë mashtruesin, atë abuzuesin, atë punëtorin që e mban pa orar aty dhe nuk i jep orët shtesë. Nuk e lë atë ndërtuesin që të vejë me atlete punëtori nesër në punë atje, sepse i rrezikohet jeta pa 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 rregulla. Nuk e lë atë ndërtuesin që të veri skela, le të themi që nuk përdoren më në Europë as as për për muze, jo më të bë të bëhen punime. Dhe kush është? Patjetër sindikata. Sepse e detyron atë dhe i bëhen të gjithë bashkë. Sepse po dalësh ti dhe unë vetëm si individ të heq ai nga puna më burrë. Ai e ka bukën e gojës dikush. Po të heq nga puna më burrë. Dhe a e the shumë mirë ti që janë trenat bllokuar sot dhe nesër aty në Gjermani. A del një punonjës i hekurudhës të dalin punë, po ja mban të dali? Hmm. Do të marri trenin të dalin, ma, ja, ja. Thotë unë po iki. E po këtu te ne po të bëhet kjo, uh, gjysma e uh, e punonjësve do dalin ditën tjetër në punë. Pse? Sepse nuk ka nuk është me ligj, se kanë kontratë, s'ka ku vet. E kanë kontratë pra sindikata. Dhe prandaj duhet sindikata. Pra, duhet për të mirën tonë, mos sindikata është për ne, po jo këto që janë këtu në Shqipëri. Pra, këto s'janë sindikata. Këto janë thjesht disa institucione për të marrë lek një pjesë për të vjedhur dhe për të ndejtur këta nga nga 30 vjet derisa të vdesin kryetar sindikatash. Dhe njerëzit më beso që ka shumë që nuk e dinë që nga rroga e tyre pagohen dhe i mbahen të ardhura për sindikatë. Edhe punonjës të shtetit. Sepse shpesh herë unë flas dhe për elektricistët. Dhe më komenton dhe njëri nga Berati, një elektricist, në rrjetet sociale. Më thoshte ti flet sepse nuk e ke luksin të punosh në administratë, se kujtonte se isha elektricist. Dhe pra ai punonte dhe ishte në rregull. Po ai nuk e di, se ai është i shkret në në mendësinë e vet, mua më vjen keq, real, realisht më vjen keq, sepse elektricistët në Shqipëri, a e di që s'punojnë, nuk kanë turne? Nuk kanë turne. U këput teli në 10 natës, 11 natës do vejë. A e di që në fshatrat edhe të Beratit edhe të Shqipërisë vete elektricisti me biçikletën e vet ose me motorrin me makinën e vet s'ka transport? E po për këto flasim. Ai më thot mua ti s'e ke luksin thot. E kupton pse? Po se me shumë mundësi e ka futur ai i partisë. E ka futur ai deputeti i zonës. Mos them ka dhënë dhe ndonjë lek. Dhe bota e tij është kaq. Pra ai kaq shikon. Dhe këto që themi ne i duken gjëra s'i koncepton ai fare çfarë sindikate thotë. Unë po marr rrogën aty, nxjerr ndonjë lek të vogël ndonjë gjë. Ja mirë thotë. Pra, e kupton ku ku ku, ku jemi ne këtu? Dhe ata që e kuptojnë çfarë bëjnë? Do marrin valixhen, do aplikojnë jashtë dhe do ikin, fatkeqësisht. Po, me një epidemi e keqe fare që nuk është vetëm në industrinë tonë, por edhe në industrinë tonë dhe aty dua të përmbahem, është informaliteti i pur. Si për të ndruar një llambë, si për të lidhur një fish, si për të hedhur një bojë. Unë dua të më të më falin ata që dëgjojnë që thonë që ja, o, erdhi ky, vajti andej edhe do bëj gjitha kështu ç'e duam ç'e bëjmë. Por lëshimi i një fature mbron më shumë klientin se sa atë që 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 lëshon faturën, se ke diçka që i thosh o zotëri kam paguar lekët dhe ky e ka lidhur gabim, e ka bërë gabim. U prish olla. E mora, e kam në faturë, kam paguar 500.000 lekë, kam 2 vite garancia, po çfarë lloj gjëje tjetër nuk ka rëndësi fare. Urdhëro, ditën tjetër nuk punon. Sepse ti nuk e ke mjetin, mjetin, nuk e ke mjetin ligjor, në qoftë se ti nuk ke diçka ti të tregosh një një institucion, nuk e ke mjetin ligjor të thosh o vlla, ky më ka bërë dëm ose ky më ka bërë keq, kur nuk e si si e provon. Bleon, nuk beson njeri më burrë te këto. As te kontratat, as te faturat. Ja të jap unë një rast konkret. Para disa kohësh pata një mbifaturim, kam numra me kontratë me një kompani në Shqipëri, se s'dua ta përmend më se e dinë qytetarët. Pra e bëra problem, u bë virale video, u bë mediatike po ashtu. Dhe kërkoja drejtën time. Pra për një gabim, pra kisha kam kontratë, kam numër me kontratë. Pra më kishin faturuar një shumë që nuk duhet ta paguaja. A, më kujtua, po, ajo telefonike, po, më kujtua. Më bllokuar numrin. Pra, unë i kam numra pune. Një ditë bukur u bllokua numra. Ore kam kontratën. A e di që sipas kontratës kjo kompania nuk mund ta ndërpresë shërbimin, edhe kur s'e ke paguar faturën? Duhet të të njoftojë 15 ditë para që ti të marrësh masa. Pa asnjë lajmërim ma ndërprenë burrë faturën, ma mbyllën numrat. Vajta pagova faturën që ishte gabim. I mora në telefon, me kontratë, pra me faturë, me dokument, arrogancë e paparë. Ore kërkoja numër, pra sepse nuk e askujt takon, se s'do vete do gjuj me gurë tek dera e kompanisë. Fare më, bëhet fjalë për 12 euro, pra 12 euro, po më shumë e kisha, a, a, se janë lekët e mia, më burrë. Pra, mi morën nga xhepi. 12 euro ku ishin? Pra, janë lekët e mia, nuk ka drejt askush, qoftë edhe 1 euro, pa pëlqimin tim, a, të abuzoj. Dhe, u përballa përballë një arrogancë. Fare, mo, as e kërciste fare kompanisë. Kur e bëra unë videon mediat uh, virale, pra që vajti me, me, me mijëra, me qindra mijëra shikime në rrjetet sociale, dhe kur e bëra edhe televizive, që u bë edhe ankesa pranë AKEP-it, atëherë më merr kompania mua në telefon, bla. Më kërkon mm -hmm. ndjesë. Po mirë, mo, unë jam një, një rast, ja kam një farë zëri. Pra dëgjohem diku. Po sa sa shqiptar kanë këto problematika, mo. Pra, pse të gjithë do do të marrim telefonin dhe do do bëjmë reagim ne? Të gjithë do dalim o burra në media për të zgjidhur hallet tona. Pra, kjo duhet të jetë, le të themi, funksionimi mo burrë. Prandaj nuk kanë besim as te këto faturat, as te kontratat fare, se e dimë që këtu edhe kur i ke nuk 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 të hyn punë. Dhe prandaj nuk e kemi ne këtë kulturë. Pse? Sepse është ligji i më të fortit. Pra, unë dyshoj ajo kompania i bën këto në Hungari, se është kompani hungareze. Ha? I bën Hungari këto? Që i lënë qytetarët ja ndërpret numrin edhe e, e bën ofertën ti me 20 giga dhe të mbaron për dy ditë e dale më po. Si ti ikën këto? Pra është është abuzim, është vjedhje, është cilësi e dobët e rrjetit, tallja me qytetarët. Dhe normalisht, ë, qytetarët thonë, ok, e marrin të mirëqenë apo. Pra, sa dhe unë në fund thash ik se s'po merrem me këta fare me, po ik. Pra, nuk merrem fare as ndash ta ulin, ndash t'i rimbursojnë lekët, ndash mos t'i rimbursojnë. Se i bie të harxhosh kohën, stresin, lodhjen, pra janë shumë gjëra që të lodhin, ë, pra të Pra, lodhin. prandaj duhet një aty, prandaj duhet një hetim siç është bërë këtu me O2-shin. Një një anekdotë e vogël për të treguar. Për shembull, O2-shi ka pasur një sistem jashtëzakonisht shumë të keq kontratash, domethënë që duhet ta bëje 3 muaj përpara dhe kur e kishte gjasme si çmimin tarifor e kishte me gjysmë ofertë dhe kur bëje kur e anulloje kontratën ti 3 muajt e fundit të dyfishohej çmimi etj etj. E pa shteti të u akumulua, u krijua një lloj ai fryme aq e keqe domethënë ata njerëz thonë që dalë edhe një moment. Edhe tani çka kanë bërë? Kanë bërë me një muaj dhe pa ndryshim çmimi. Domethënë pra. reagoi, zgjati pak por reagoi. Por unë e përmend këto gjëra domethënë vetëm për vetmin fakt e di pse, kurse. siç the ti komentojnë, ca të duan, ca të duan, ca të shajnë, ca të ë përgëzojnë. Ideja është që për të qarë të gjithë që jam e burri dhe vetë të këdo që të takosh në kafe, edhe unë që vi me pushime, ç'kemi si je, qysh ke qenë, si po të shkojnë punët, edhe fillon muhabeti pastaj po s'rrihet, po s'bëhet, po bëhet kështu. Tani unë kam ikur, unë jam nuk e di në ca përqindje është, por kam ikur me qejf, e kam pasur gjithmonë ëndërr të studioja këtu, e punoja këtu, e kam ndjekur kulturën që kur kam qenë i vogël. Po janë dhe shumë të tjerë që kanë ikur për për arsye të tjera që s'ka asnjë lloj problemi. Po tash pse do të flasim ne nga këtej tani juve që që jeni aty, ok, vado që se ke probleme, ke përditshmërinë tënde, po çfarë do bëjmë re, se të ankohesh është një gjë dhe të ndërmarrësh diçka që të zgjidhet ky lloj problemi është diçka tjetër tani. Nuk e di mos po kërkoj shumë unë domethënë nga njerëzit, po që thjesht që thjesht nuk e di, sikur gjithsecili të një ankimim të bënte, sikur gjithsecili të të si mat, si t'i thoshte që dale si kushëriri im, se kështu nuk ecën më. Të filloj nga aja më, duke bërë një ankesë, duke bërë një një kërkim me letër, edhe qofse Bleoni, Azmeri, Filani, Fisteku, 1 2 3 10 15 100, dale, një moment do bëhet ai shumë e, e madhe ajo kulla e letrave në në tavolinë, sa do jetë e pashmangshme, por është çështje kohe pastaj. Po në qoftë se ne vazhdojmë me mendësinë që ë po e hy sa të vejë radha aty nuk bëhet, mirë ti çfarë do humbësh? Ti njësoj s'do të rregullohet ajo gjëra. Se dërgove një letër më shumë çfarë çfarë punë të prishi. Po bravo, fiks, fiks, po se kemi, nuk e kemi ne në mendësi këtë e burrë. Pra ne nuk e mendojmë kaq kaq gjatë se po ta mendonim nuk do ishim sot ku jemi. Pra ne jemi përballë faktit të themi ç'më duhet mua, po. Pra, rrije se jemi mirë se kam çunin e tezës unë është në punë. Pra, a, se mu na kanë ndodhur gjithëve këto, a, kemi në një të afërm që është në punë shteti dhe pak në fillimin e mia kur dilja dhe shprehesha më thoshin shiko se mos kështu po ikë, vlla, shiko terezin ç'punë ka unë me ty. Pra, ti je në punë për aftësinë tënde. Nëse ty të heqin se më flet çuni i tezës, po ikë po. Ky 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 ka marrë fund, pra do më censurosh mua nga nga ana politike, po ti e di që çfarë bëhet këtu për zgjedhje apo jo, se erdhi 2025-a, me libër, me listë. Ha? Për kë voton Bleoni, për kë voton babai i tij, për kë voton kushuriri, gjitha me radhë. Dhe patjetër, ha, kjo është censurë, kjo është presion psikologjik. Dhe duke i vajtur tjetrit me listë, që është në punë atje, Po mendon ti se shkruan ai letër dhe ankohet apo? Po s'ankohet më, por edhe pse mund të mendoj si ne. Sepse këtu luftojmë për bukën e gojës. Luftojmë realisht për bukën e gojës. Kaq, një rrogë aty, kaq. Ai thotë po ikën nga kjo punë, thotë unë do vdes tani, vdiqa. Sepse është dhe kjo tjetra, janë edhe pasigurt në aftësinë e tyre një pjesë. Pra se e ka fut në punë partia atë. Unë e thash fillim e them me të qeshur, po CV-ja e disave është vetëm partia, militant partie, tesera e partisë. Këtë e ka CV-ja, ai nuk di të shkruajë një CV, nuk e di çfarë është CV-ja fare. Dhe normalisht ai do pranojë monstruoze, se unë, këto që ndodhin, nga ne ndodhin. Se shqiptarë janë dhe ata që janë administratë që na vjedhin edhe ata drejtorët, edhe politikanë. Edhe ata dikur mund të kenë qenë në, në pozitën që jemi ne sot. Ata kanë pas qëllimin kryesor pikërisht këtë që kanë sot. Nuk kanë pasur ide për të bërë vendin, se po ta kishin bërë, e kishin bërë. Unë nuk e kuptoj një deputet që ka 30 vjet kërkon përsëri. Dhe thjesht është propaganda në rrjetet sociale ose në televizor, se marr shembullin edhe të këtyre politikanëve të vjetër, që marrin 30 vota në partinë e tyre, hyjnë për partitë e tjera dhe dalin dalin aty tregojnë kush e beta. Lokali. Më falni. Pra unë, pra unë dhe unë kem qenë fëmijë, në atë kohë të njëjtat fytyra përsëri ata kërkojnë të jenë pushtet. Dhe çfarë çfarë do bëjmë? Çfarë do bëjnë ata si punë jonë? S'vete fare në votime atje dhe thotë bëjnë çfarë duan. Dhe familjen, valixhen, secili në terezi të vet edhe, a, thotë mjaft kësaj kësaj situate. Dhe kjo ky ky është realiteti. Ja, shumë shumë janë ngado që problematika ka ngado që të hedhësh. Gjithsesi, përveç këtyre anëve të errëta problematikave dhe gjërave që ne përmendim me dëshirën tonë, domethënë që ma ha mendja edhe dy të buron nga nga zelli dhe nga shpirti që të ndryshojë diçka, se nuk është se ke ndonjë përfitim direkt. Një pyetje për përmbyllje, domethënë, e kisha që mm, përveç gjithë situatës edhe gjitha problematikave që janë, mendon që për një të ri shqiptar ja vlen ose të shkojë në shkollë profesionale për elektricist ose në shkollë të lartë si inxhinier elektrike dhe të tilla? E para një uh, kryesorja Blon. Këto profesionet ose zanatet e kam më shumë për prindrit, por edhe për të rinjtë. Nëse nuk e ke me qef një punë. ose këtë punë, qoftë teknik ndërtimi, qoftë elektricist, qoftë inxhinier, mos i hy. Nuk është si ekonomiku, juridiku, ok, ta kem si diplomë. Këtë o e ke qef, o e bën, o nuk e bën. Sepse nesër çfarë do jesh nëse nuk e ke me qef, thjesht një analfabet funksional me diplomë, që nuk di të lidhësh një çelës një prizë. Kjo është kryesore. Nëse e ke me qef pastaj, patjetër që është një mundësi shumë e mirë. Unë i them të gjithëve, pra të vazhdojnë pjesën pa, si elektricist, si inxhinier, qoftë në shkolla shtetërore, qoftë private, qoftë brenda vendit, qoftë jashtë vendit. Pse se është një treg universal. Çfarë do të thotë? Ti mund të jesh inxhinier elektrik në Shqipëri, por fare mirë mund të ikësh të punosh në Itali, në Gjermani, në Francë, në Spanjë. Pra, e njëjta gjë është. Pra, ke mundësi për t'u zhvilluar, sepse pjesën e emigrimit unë e shoh, sepse e kam kaluar vetë në kurriz. Është thjesht një stazh, një, le të themi, eksperiencë ekstra që ti e merr jashtë vendit për ta pruar në vendin tënd. Dhe këtu duhet të jetë edhe fokusi jonë. Por shpesh herë ne si shoqëri, di çfarë kemi apo jo? Kur vjen një i ri nga jashtë, në vend që ta afrojmë, ta themi shyqyr që na erdhi, sepse ka marrë një eksperiencë, ka parë dy gjëra më shumë, madje i dy të jesh, thjesht duke punuar mbas të huajve, do mësosh pesë gjëra. Dhe normalisht aty do kesh pjesën e e, e përfitimit. Pra si vend. Çfarë i bëjmë? Se se nuk unë nuk e di se si kthehet kjo. Shiko, ëm ma ha mendja ajo pjesa, ajo epidemia e shkollës së lartë shyqyr Zotit ka kaluar pak, që gjithsecili duhet të ketë një diplomë, gjithsecili duhet të jetë jurist, duhet të jetë ekonomist apo ku dëgjon këto gjëra që kapeshin shumë shpejt ose këto dhe i bën ai mësuesi edhe kur nuk e ke dashur asnjëherë mës, mësimdhënien vet. Edhe ka kaluar në një farë lloje krize totale, pothuajse deri diku shkatërruese shkolla profesionale. Berati ka dy tre shkolla profesionale, domethënë edhe nuk janë një një funksion, nuk e di kush ka qenë i fundit që ka dalë profesionist apo elektricist apo teknik ndërtimi apo etj etj hidraulik nga shkolla. Se të gjithë domethënë e vëjnë, bën shkollën profesionale, ja fusin edhe dy vite kamarier, edhe pastaj i bën edhe një dy vite i vjen ndonjë usta nga mbrapa të mësojnë zanatin. E ke parasysh që paguan ashtu si paguan, kur pse zotëri i dashur, sistemi shkollor që e ka bër ai qen bir qeni që atëherë e ka bër, që i ka ngrënë kokat njerëzve, po të paktën diçka e kishte bër, që ti zotëri 18 vjeç, 19 vjeç me në 4 vite ka qenë Stiliano Bandilli, më duket e ka emrin, nuk e mbaj mend. Në krye dilje mekanik, Është një dilje elektricist, dilje po, po, filan. Tash duket një profesionale kjo Thimi Tani më duket, ë, Berat. Ë, se nuk Spitali është një profesionale. Edhe po, ajo është për hotel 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 po na merret goja tash. Hoteleri turizëm, kurse kjo tjetra është është poshtë për mekanike, elektricista, hidraulika, po, po. domethënë që shumë mirë mund të ishin tetë funksionale dhe do ishte një sistem shumë i shëndetshëm që funksiononte, furnizonte tregun. Patjetër, patjetër. Gjithsesi, unë nuk dua që të të zgjatem shumë Azmir, të falenderoj jashtëzakonisht shumë për Të përshëndes dhe respekt. Po. Mbarësi. Ë, për gjithë ata që dëgjojnë të, ky episod ka dalë shumë kohë përpara në Patreon, kur juve mund të bëheni pjesë të na ndiqni. Të gjitha kontaktet e social media të inxhinierit do t'i keni në description tek video, që mund t'i klikoni dhe mund ta ndiqni se ka vërtet material shumë interesant. Edhe përveç denoncimeve dhe gjërave ka edhe kuriozitete. Tek këtu ka edhe gjëra që nuk është dëm t'i di gjithsecili edhe në jetën e ditë përditshme, kështu që le të themi dëgjoni ose ndiqni ose uh, aktivizohuni, merrni pjesë me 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 persona që që sjellin uh, diçka siç është Azmeri. Azmeri edhe një herë shumë të faleminderit dhe dëgjoj. Buçim në bu C H C H I. Bu C H I. Po, po.